Artan Santo lindi në Tiran më 7 shtator 1956. U diplomua në vitet 1976-1979 në Fakultetin e Ekonomisë në degën ekonomist kontabël. Në vitin 1981-1987 u diplomua jurist në Fakultetin e Shkencave Politike Juridike. Eksperienca e tij e parë si drejtues ka qenë në moshën 23 vjeçare. Sa po mbaron shkollën, Santo i mërohet kryerevizor në ndërmarrjen tregtare industriale në Tiranë, detyrë që e kreu nga viti 1981 deri në 1984. Në vitin 1984 nisi punën në Institutin e Studimeve Ekonomike, në sektorin e studimit e ekonomisë botërore në rolin e bashkëpunëtorit tekniko-shkencor, dhe qëndron në atë pozicion për rreth 5 vjet. Nga viti 1989 deri në 1990 mori detyrën shefi sektorit studimor në drejtorinë e kambizmit në Bankën e Shtetit Shqiptar. Nga viti 1990-1991, po në Bankën e Shtetit Shqiptar u caktua në rolin zvëndsdretori i drejtorisë jashtme. Nga viti 1991-1992, në Bankën e Kursimeve u shtroi detyrën si specialist krediti. Nga viti 1992-1994, në Bankën e Kursimeve punoi si zvëndsdretori i përgjithshëm, drejtori i kreditit. Në vitet 1993-1994, në Bankën e Kursimeve u shtroi funksionin zvëndsdretori i përgjithshëm, drejtori i Degës Tiranë. Në vitet 1994-1997, në Bankën e Kursimeve, drejtori i drejtorisë Huave me probleme. Në vitet 1997-2001, u emërua drejtori i përgjithshëm i Bankës së Kursimeve. Artan Santo është njeriu që bëri kthese në Bankën e Kursimeve. Në korrik të 1997-s, kohë në të cilën Santo emëroi drejtori i përgjithshëm i kësaj banke, bilanci financiar i saj ishte me një humbje prej 6.6 miliard lekësh, ndërkohë që kur është larguar në shkurt të vitit 2001, rezultati financiar i vitit 2000 i bankës ishte 6 miliard lek fitim. Për periudhën 2001-2002, u shtroi funksionin drejtori i kreditit në institucionin financiar Credins. Nga viti 2003 në vazhdim, Artan Santo ishte drejtori ekzekutiv i Credins Bank, ku ishte dhe aksioner. Në vitin 2011, Artan Santo u bë bashkëpronar i medias Focus Group, ndërsa më herët ishte bërë aksioner në televizionin Scan. Por edhe pse ishte një bankier i suksesshëm, Artan Santo nuk la pas dore pasionet e tij, siç ishte ai për artin, lidhja me të cilin zuri film me rolin kur ishte ende fëmijë në filmin Guximtarët. Artan Santo do të vinte pas shumë vitesh në vëmendjen e Ardashësve, por mes botimeve të librave, Individi dhe Darka e ambasadorit Shtëpia e Re. Artan Santo ishte i martuar dhe babai i dy fëmijëve.